Edhe mund të shëtisim, mirëmëngjes, edhe mund të shëtisim të paktën pjesën më të madhe të ditës së sotme, sepse ne presim ndryshimin sot. A sot, që sot? Çfarë që sot? Presim rreshje. Okej. Në mesnatë besoj që gjithë territori do të ketë shumë afër mesnatës do të ketë rreshje, rrebesh në zonat jugore, megjithatë. Paraditja. Në këtë moment që flasim, diell në pjesën më të madhe të Shqipërisë, vrenësia do të jenë të lehta dhe kalimtare gjatë paraditës, vrenësia të cilat në orët e pasdites së sotme do të shtohen në të gjithë Shqipërinë. Presim momentet e para me rreshje të pakta shiu që në orët e mesditës, fillimisht në jug, juglind dhe më pas gradualisht në të gjithë shtrinjë jugore, pjesërisht në zonat qendrore, rreshje më të pakta do të kemi pasdite në veri të territorit shqiptar dhe mund të mbetet deri afër mesnatës. Veri perëndimi i Shqipërisë pa rreshje, të mjaftoj vetëm e vrenësira për ditën e sotme dhe shumë afër mesnatës të ketë rreshje shiu edhe në veri perëndim. Pra presim që vënë mbrëmje rreshje të kemi përfshirë 95% të territorit shqiptar, megjithatë prezenca e vrenësirave lekshira e lartë në ajër nuk mund të freskoj kushtet e motit për ditën e sotme, ka një rritje prej 2 gradësh të temperaturave të mëngjesit të sotëm, në zonat e thella malore termometri ngjitet në 8 gradë Celsius në mëngjesin e sotëm, ndërsa në shtrihen perëndimore termometri shënon nga 12 deri të paktën 15 gradë Celsius minimumi sot në vijën bregdetare. Pra 12 gradë është vlera më e urët, ku do të citoja Beratin Elbasanin gjatë mëngjesit të sotëm, pjesa tjetër e shtrihes perëndimore ka vlera mjaft më të larta 14 deri në 17 gradë Celsius. 15 gradët e mëngjesit të sotëm i takojnë veri perëndimit, pra velipojës, ndërsa pjesa tjetër e bregdetit është mjaft e ngrohtë. Në orët e mesditës, me gjithë prezencën e vrenësirave edhe rreshjet që në mesditë do të shfaqen në një pjesë të konsiderueshme të jugut të Shqipërisë, do shënohet një rritje prej rreth 1 grade kryesisht në zonat qendrore dhe në jug perëndim. 28 gradë Celsius maksimumi ditës së sotme. Kemi nga 25 në 27 maksimumi për vijën bregdetare, ndërsa nuk ndryshon, qëndron rreth 22 gradëve maksimumi në zonat malore, si në jug lindje ku ne presim më herët prezencën e rreshjeve, ashtu edhe në veri lindje ku do të kemi 22 gradë Celsius dhe rreshjet vetëm vonë pasdite do të shfaqen. Pra 8 dhe 28 gradë Celsius për ditën e sotme. Megjithatë, duke qenë se këto ditë po punoj pak edhe me ndjerësinë termike dhe me indeksin termik, 28 gradë Celsius me 50% lagështirë ndihet si 33 gradë Celsius. Sot do ndihem atë rëndësishme. Zagushi, sepse diferenca, vërtet nuk ka ndonjë diferencë shumë të madhe, do të ka diferencë ndërmjet mëngjesit dhe mesditës, pra minimumit dhe maksimumit, është diferenca e dukshme, por lagështia në ajer do të bëjë që në këtë 28 gradëshin, jo neve, bëhet fjalë për Beratën dhe Fierin, ato janë dhe zona që pritet sot maksimum 28 gradë Celsius, këto 28 gradëshin të ndihë si të paktën 33 gradë Celsius. Kjo është ashtu e ndoshta një që edhe pse mëngjeset herët, si ne që zgjohemi herët, apo edhe mbrëmjet vonë, nuk janë aq të freskëta pra sa... Jo, nuk janë të freskëta, ne kemi thënë që në fillim të majit që ndryshe çfarë do ndodhë me temperaturat e mesditës ku kemi luhatje, mëngjeset qëndrojnë mjaft të bezdisshme do thosha, si ky i sopi për shembull për nga pikpamja termike. Mirë, atëherë na pritet ditë të ngrohtë gjithsesi, ëh. Informacionet e para, pas pak me motin rajon dhe se si do të jetë përgjatë ditëve në vim.